Mira familje në zonën e ish kombinatet Josif Pashko kanë sot një rrugë të re. Bashkia e Tiranës vion punën për përmirësimin e infrastrukturës në çdo lagje të kryeqytetit, duke mbajtur premtimin për banorët. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, nënvizoi se pas këtij investimi, kjo zonë pritet të njohë një investim të rëndësishëm nga qeveria për stacionin e ri të trenit të kryeqytetit. Si shikoni, shenjat e trenit janë këtu dhe presin investimin e radhës qeverisë, e cila do ta sjellë trenin tek bulevardi i ri, po ndërkohë që presim trenin, s'do të humbasim trenin e investimeve në Tiranë. Dhe kjo është arsyeja pse jemi zhvendosur drejt periferisë. Sot kemi në Tiranë rreth 100 kantire të hapura. Kryebashkiaku tha se fal sakrificës së 1600 punonjësve që janë çdo ditë në terren, qytetarët do të gjejnë një Tiranë edhe më të mirë kur të kthehen nga pushimet. Mezi pres që ta mbyllim ende këtë muaj gusht, kemi pasur një stin vere me shumë shira deri në korrik, do thotë që na është ngushtuar dritarja e kohës ku mund të hedhim asfalt, ku mund të bëjmë punë fizike. Megjithatë jam i bindur duke pas gjithë forcat në terren, kemi rreth 1600 punonjës në terren, që besoj duke sakrifikuar pushimet e tyre, po e bëjnë Tiranën më të mirë.